نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, Allahun xhalla xhalalu, Zotin e vetëm të vërtetë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahun xhalla xhalalu i lutemi të na ruaj prej skeqes, e cila nuk është gjë tjetër vetëm se pasojë e veteve dhe e veprave tona, cili ndoqë Allahun xhalla xhalalu udhëzon në rrugë të drejtë, nuk ka kusht ta devijojë prej së drejtës, dhe cili do që devijon nga udha e drejtë, askush nuk mund të udhëzoj të këtë drejta përveç Allahun Gjellë Gjellaluhu. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allahut, Zotit të vetëm të vërtet. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wa salam është robi Zotit dhe i dërguar i ti, paqja, mëshira, mirësi dhe bekimet e Zotit qofshin mbi të dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Allahu Gjellë Gjellalu i drejtohet besimtarve në Kur'an duke thënë: o ju që keni besuar, friksojeni Zotit ashtu si që meriton t'i friksoheni, dhe se vdekja mos t'ju gjejë vetëm se duke qenë musliman. Gjithashtu i madhi Zot i drejtohet mbar njerëzimit kur thot: o ju njerëz, friksojeni Zotit tuaj, i cili ju krijoj juve për një vetje të vetme, dhe prej ti krijoj bashkëshorten e ti, dhe prej këtyre të dy bashk i madhi Zot krijoi shumë burra dhe gra. Friksojuni Allahut me emrin e cilit përbetoheni, ruajini lidhjet farefisnore midis jush, e dijeni se Zoti mbi ju është mbikëqyrës. Gjithashtu i madhi Zot Xhellal Xhelalu na drejtohet neve muslimanëve në Kur'an kur thot: o ju që keni besuar, friksojuni Allahut dhe mos flisni vetëm se mirë dhe drejt. E si pasoj, Allahu do t'u afal gjunahet dhe do t'ju mundsoj që vazhdimisht bëni vepra të mira. Kush i bindet Allahut dhe dërguarit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka fituar lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër. Envijim, fjala më e mirë dhe më e bukur është fjala e të madhit Zot në Kur'anin famëlart. S'ka dyshim se orientimi më i mirë për mbar njerëzimin është orientimi që la me jetën dhe me veprën e tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka dyshim se punët më të këqija janë sajesat në fe dhe në besim, çdo sajes quhet bidat, e çdo bidat është humbje, dhe çdo humbje përfundon në zjarrin e xhehenemit. Lus Allahun xhalla xhelaluhu me emrat e tij të bukur dhe me atributet e tij të larta që të na ruajë neve dhe familjet tona nga zjarri i xhehenemit. Lus Zotin xhalla xhelaluhu për gjithë besimtarët dhe besimtarët që janë shkëputur në këto momente dhe kanë lën angazhimet, punët, hallet e tyre të kësaj bote, lus Allahun xhalla xhelaluhu që t'u kompensoj me të mira dhe bekime dhe mbarësi në jetën e kësaj bote dhe me xhenetet e tij më të mira në jetën e botës tjetër. Amin. Besimtari musliman e falenderon Allahun xhalla xhelaluhu për mirësitë dhe begatitë e tij të panumërta
dhe nuk ka dyshim se mirësia më e madhe që i dhurohet besimtarit në jetë në kësaj bote është që të jetë në këtë fe dhe në këtë besim. Allahu Xhela Xhelalu e bëri Islamin të vetmen fe të pranuar tek Zoti i gjithësisë, për këtë arsye dhe kjo ishte dhurata që Zoti ia dha çdo pejgamberit të tij. Kështu që çdo pejgamber i Zotit ka ftuar në adhurimin e Zotit, ka ftuar në fenë e Zotit, ka ftuar në besimin në botën tjetër, ka ftuar në çdo gjë me të cilën Zoti Xhela Xhelalu u kënaqet dhe ka ndaluar për çdo gjë që e hidhron apo zemron Allahun Xhela Xhelalu. Çdo pejgamber ka ftuar në Islam. Atëherë pse gjithë këto pejgamber? Sepse kohët kanë ndryshuar, kulturat kanë ndryshuar, për këtë arsye dhe kanë ndryshuar profetët dhe pejgamberët, duke qenë vula e profecisë në tokë profeti i fundit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, duke qenë ky burr mëshirë për të gjithë botrat, ashtu siç e ka cilësuar i Madhi Zot në Kur'an, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ne nuk të kemi sjellë ty në këtë botë vetëm se mëshirë për të gjithë botrat, kështu që mëshira e tij sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë e kufizuar me shokët e tij apo bashkësit e tij, as nuk është e kufizuar dhe nuk ka qenë e kufizuar me pasuesit e tij, përkundrazi ai ka qenë mëshirë e dhuruar për mbar botën, ka thënë për veten e tij sallallahu alaihi wasallam, "Innama ana ar-rahmatul muhdat." Un nuk jam gjë tjetër vetëm se mëshira e dhuruar prej Zotit Xhella Xhelaluhu për mbar njerëzimin. Vetëm se dallimi është se ai që ndjek rrugën e tij, përveç se mëshirimit që do të meritojë prej Zotit në jetën e kësaj bote, do të ketë mëshirim dhe lumturi dhe të mira edhe në jetën e botës tjetër. Lut Zotin e gjithësisë që ne të jemi prej aty në njerëzve që meritojnë të mira dhe mëshirën e Zotit në këtë botë, të mira dhe mëshirën e Zotit dhe lumturinë e Allahut Xhella Xhelaluhu në jetën e botës tjetër. Islami si fe ka disa veçori specifike. Dhe një ndër këto veçori specifike është se Islami është fe e ekuilibrit dhe e mesatarisë. Ne me të vërtetë e duam Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ai për çdo besimtar është më i shtrenjtë se jeta e tij, se shpirti i tij, se pasuria e tij, se familja e tij, se gjithçka çfarë ka në jetë në kësaj bote. Megjithatë, ai mbetet përsëri profet, ai mbetet përsëri i dërguar, ai mbetet njeri, vetëm se jo si njerëzit e zakonshëm, por se një njeri i cili ka komunikuar me Allahun Xhela Xhelaluhu dhe nuk ishte i zakonshëm në kuptimin e njeriu të zakonshëm, por ishte profet dhe pejgamber dhe i dashur dhe i dërguar i Zotit Xhela Xhelaluhu. Fatkeqësisht, ne jetojmë në një kohë kur njerëzit kalojnë nga ekstremi në ekstrem. Po, edhe prej muslimanëve, sa që ka prej atyre që e trajtojnë Muhamedit sallallahu alajhi wasallam si kur të gëzonte vety hyjnore. Dhe normalisht Islami e ndalon një gjë të tillë për çdo njeri që ka thënë la ilaha illallah. Sepse la ilaha illallah do të thotë se cilësitë e Allahu Xhella Xhelaluhu, atributet e tij nuk i gëzon askush tjetër përveç tij, qoftë ky engjëll, qoftë ky profet, qoftë ky njeri i mirë apo njeri çfarë do qoftaj. Asnjë krijesë, asnjë gjallësi, askush nuk mund të ketë virtyte dhe atributet e Zotit Xhella Xhelaluhu. Ose thënë ndryshe, kompetencat e Zotit Xhella Xhelaluhu. Askush nuk mund të ketë dhe askush nuk mund të gëzojë. Ndërkohë që një pjesë tjetër shkojnë në ekstremin tjetër, cilët e konsiderojnë si njëri të zakonshëm dhe nuk është se thjesht ka thënë diçka të bukur apo të mençur, por se nuk duhet të jetë në atë shkallë pasimi dhe dashurie si që bëjnë muslimanët e vërtet. Nërsa ne themi, ashtu si që thot një poet, Muhammedun besherun u lejse kel besheri, bel hua jakutetun u nasu kel haqeri. Muhammedi ishte njëri, si gjithë njërzit, mirë po në dalim me njërzit e tjerë, a ishte si një gjevahir në krahasim me njërzit e tjerë. Sallallahu aleyhi wasallam. Allahu Xhella Xhelaluhu e solli këtë burr sallallahu alaihi wasallam dhe e bëri shembull për çdo besimtar dhe besimtare deri në ditën e gjykimit. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir.
Ju keni për shembul Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është shembul për çdo besimtar dhe besimtare që e beson Zotin dhe shpreson se një ditë do të takohet me Allahun xhelel xhelal. E si pasoj, nuk ka udhëheqës apo burr apo njeri të madh në historinë e njerëzimit që të jetë ruajtur dhe transmetuar çdo detaj nga jeta e tij siç ka ndodhur me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Shumë njerëz të mëdhej ka parë historia e njerëzimit dhe ne nuk dimë prej tyre vetëm se një pjesë të jetës së tyre. Ndërkohë se çfarë ndodhte me ta në familjet e tyre, se si ishin sjelljet e tyre në shtëpiat e tyre, se si ishte sjellja e tyre kur mbylleshin në familje dhe në shtëpiat e tyre, është e errët dhe e patransmetuar. Mirë, po kjo gjë nuk ka ndodhur me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Çdo detaj i jetës së tij është transmetuar. Pse? Sepse ajo është shembull. Jo shembull thjesht për mënyrën se si duhet falemi. Jo shembull për thjesht për mënyrën se si duhet agjërojmë. Jo shembull për thjesht mënyrën se si duhet bëjmë haxhin. Ai është shembull për çdo detaj të jetës. Dhe duhet merret si shembull dhe etalon për çdo moment të zhvillimit të jetës së njeriu. Se Zoti nuk e ka kufizuar, nuk ka thënë shembull për ju për mënyrën se si faleni vetëm, apo për mënyrën se si agjëroni vetëm. Thotë shembull për çdo besimtar dhe besimtare. Shembull për këtë arsye dhe jeta e tij është trajtuar dhe transmetuar dhe çdo gjë nga detajet e jetës së tij më të imta na është thënë në mënyrë që besimtarët ketë një shembull e ky shembull quhet Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Arsyeja e dytë është se Zoti xhallaluhu në Kur'anin famëlar na ka treguar se ky Kur'an ka dhe koment dhe interpretim. Fa idha qara'nahu fattabi' Qur'ana thumma inna 'alaina bayana. Fat Zoti xhallaluhu duke i drejtuar Muhammedit sallallahu alaihi wasallam kur të ta lexojmë ty shpalljen përqëndrohu në shpallin që ne do të lexojmë. Mos u ngut, sepse pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam kur i fliste Xhibrili me diçka nga shpallja mundohej që ta përsëriste në moment dhe i thot Zoti mos u ngut. Inna alaina fa idha qara'nahu fattabi' Qur'ana thumma inna alaina bayana. I tha Zoti kur të ta lexoj Xhibrili shpalljen përqëndrohu në leximin e Xhibrilit. Pastaj ne si mrekulli do ta bëjmë ty dhurat memorizimin. E më pas ne do të sjellim ty komentin dhe interpretimin. Kështu që ruajtja e jetës së tij dhe transmetimi i çdo detaji që ka të bëjë me jetën e tij normalisht është një koment për Islamin, një koment për traditën që duhet ndjek muslimani në jetën e kësaj bote. Sepse ka njerëz që thonë jo, neve na mjafton Kurani. Këto hadithet, kush i ka shkruajtur, kush i ka thonë, kush i ka transmetuar. Ai njeri që e thot këtë fjalë nuk duhet falet. Ai njeri që e thot këtë fjalë nuk duhet agjëroj. Ai njeri që e thot këtë fjalë nuk duhet bëj haxhin, sepse ai thot Kurani dhe Kurani nuk t'jep asnjë detaj. Kurani nuk thot se kur falet sabahu, as se kur falet dreka, as se kur falet ikindia apo akşam apo ecia. Kurani nuk thot se kur sabahu ka 2 rekat farz. Kurani nuk thot se dreka ka 4 rekat farz. Kurani nuk thot për mënyrën se si duhet agjëroj besimtari me detaje. Çfarë duhet largohet besimtari kohën kur është agjërushëm? Kurani nuk thot se si duhet bër haxhi me detaje, tawafi, sa'i apo gjëra të tjera. Kështu që ai njeriu që e thot këtë fjalë, normalisht çdo gjë mund ta ketë emrin, vetëm se musliman nuk mund të jetë. Vetëm se musliman nuk e ka emrin. A i që thot, unë i përmbahem Kur'anit, edhe pastaj, s'ka që nduhet mu gjë tjetër përveç Kur'anit. Sepse Zotit Gjellegjelalu hu thot, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ لَهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ. A i që i bindet Allahu dhe dërguarit e ti, sallallahu alaihi wasallam, dhe thot, وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا khaliden fiha walahu adhabun muhin. E kush e kundërshton Allahu dhe dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam. Zoti xhalla xhelalu thot: "Wa ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahaakum anhu fantahu." Çfarë t'ju japur i dërguarit, çfarë t'ju urdhëroi dërguari bëjeni dhe çfarë t'ju ndaloi ndalohuni. Duke mos bërë dallim kështu në mes Kur'anit
dhe traditës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Madje pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam thotë: "Allahu utitul Qur'ana wa mithluhu ma'ahu." Zoti më ka dhënë Kur'anin dhe diçka të ngjashme me Kur'anin. Prandaj kujdes se mos ndonjëri prej jush i mbështetur në karrike thotë: "Unë pranoj Kur'anin, çfarë ket Kur'ani e marr dhe çfarë nuk e ka Kur'ani nuk e marr." Këta njerëz janë ata cilët do të ndizet me ta zjarri i xhenemit, lus Allahu xhelle xhelaluhu që të na ruaj gjithë prej zjarrit xhenemit. Allahu xhelle xhelaluhu e bëri Muhamedit sallallahu alajhi wasallam shembull për çdo besimtar dhe besimtare. Për këtë arsye mendova sot inshallahu taala që së bashku të bëjmë një vizitë në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çojm se si ka jetuar ky burr, çojm se si silli ky burr në shtëpinë e tij në momentin që i mbyllte dyert dhe ishte me gruan e tij, me bashkëshortet e tij apo me fëmijët e tij. Normalisht të vizitosh Medinën është një prej tre vendeve të shenjta për të cilën Islami ka lejuar vizitën. Pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "La tushaddu rihalu illa ila masajidi thalath." Nuk lejohet që besimtari përgatitet për udhtim vetëm se në tre vendet e shenjta: xhamin e Qabes, xhamin e Medinës dhe xhamin e Kucit në Jeruzalem, Zoti e largoft atë dhe e çliroft nga duart e pushtuesve hebrej. Amin. Normalisht çdo njeri që nuk e njeh në detaje Muhamedit sallallahu alajhi wasallam kujton se shtëpia e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam në Medinë do të jetë një shtëpi e madhe, një shtëpi e famshme, një shtëpi që e din të gjithë, një shtëpi e cila sapo të futesh në kufit e parë të Medinës bien sy dhe dallohet, një shtëpi e cila është rrethuar nga beduardët dhe rojet e sigurisë, një shtëpi e cila është mbikëqyrur nga të gjitha anët absolutisht. Shtëpia e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam në Medinë nuk mund ta dalloje nëse nuk do të tregonte dikush se kjo është shtëpia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Thot Hasan al-Basri rahimahullah, në kohën e Uthmanit jam futur në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në dhomëzat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Hasan al-Basri, po ta ngrejshe dorën lart të prekte dora në tavanin e shtëpisë. Dhomëzat thjeshta prej balte, ose prej balte dhe prej degve të hurmave, ndërsa tarraca e shtëpis dihet ka qenë prej degve të hurmave. Po mirë, në shtëpi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, çfarë kishte çtruar? Kishte një shilte, një postiqe të vogël dhe vetëm kaq, sa që kur shtrihej të, një pjesë e trupit binte në të dhe pjesa tjetër rinte në zhavor, ose në rëmë, ose në tokë. Sa që kur Omer ibn al-Khattab radiallahu ta'ala anhu u fut një ditë në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe kur e pa pejgamberin sallallahu alajhi wasallam të shtri, sepse Omeri ishte edhe vjerri i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nga që i kishte dhënë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam bijen e tij, filloi Omeri radiallahu ta'ala anhu të qante me lot dhe me zë. I tha pejgamberit sallallahu alajhi wasallam: "Omer, pse po qa?" Tha o pejgamberi i Zotit: "Herakliu, perandori i Bizantit, Kisra, perandori i Persis, kanë në këtë botë mirësi dhe begati, s'kanë ku ta çojnë arin dhe argjendin, ndërsa ti je i dashur i Zotit dhe i dërguar i tij, dhe shtrihesh në tokë." Pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam buzqeshi dhe ju përgjigj: "Ela tarda ya Umar an takuna lahum fi dunya wa takuna lana fi al-akhirah?" A nuk je i kënaqur ti, Umar, që ato ti gëzojnë në këtë botë dhe ne ti kemi në botën tjetër? Tha Umari: "Bela raditu billahi rabba." Tha: "Po si jo, jam i knashur me Allahun Zotin tim." Do të thot më njoni, po jo, ndoshta nuk i ka pas mundësit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot në një hadith: "Allahu ma dha mundësin e zgjedhjes, si profet mbret, ose profet njëri i thjesht. Dhe zgjodha për të qenë profet njëri i thjesht." Sallallahu alaihi wasallam. Nuk e dihet në këtë vizitë o vëllezër të nderuar se do të jemi në një situatë të lumtur në vizitën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që të ketë diçka për të na nxjerr me ngrënë ose me pirë. Sepse thot nëna e besimtarve Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ndoshta kalonte një muaj apo dy muaj dhe nuk ndizej zjarrin në shtëpinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ose thot në një transmetim tjetër, ndoshta për një muaj të tërë
ne ushqeheshim thjesht me urma, me hurma dhe me uj. Thot Nu'man ibn Bashiri, kalonin ditë të tëra dhe pejgamberi Zotit thosëm nuk gjente ndoshta dhe hurmat më të cilësisë më të dobët që të ushqehej dhe të mbushte barkun me të. Kështu që nuk i dihet në këtë vizit, a jemi me fat e do të na ushqejë dora e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam apo ndoshta nuk kemi fat, po do të jemi për aty në njerëzve që ndonjëherë dilte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në shtëpi, nga shtëpia e tij, në xhami dhe thoshte o njerëz, më kanë ardhur miq sonte. A ka ndonjë që mund t'i marrë këta njerëz ti ushqej, sepse nuk kam se më çfarë ti ushqej. Sallallahu alaihi wasallam. Vet Islami në natyrën e vet ka orientuar dhe ka udhëzuar dhe ndër orientimet e Islamit është që njeriu mos të jetë i ngopur gjithmonë. Sepse nëse njeriu është i ngopur gjithmonë, i ikën mëshira nga natyra e tij. Nuk është ndikues, nuk ndikohet. Jo vetëm kaq, po njeriu i cili është i të ngopur gjithmonë dhe vazhdimisht kjo është natyra e tij, dembelohet nga adhurimi i Zotit. Jo vetëm kaq, po smundjet sulmojnë trupin e tij, për këtë arsye natyra e Islamit dhe natyra e muslimanit mirë është që të jetë pa bark dhe jo i shëndosh, me kuptimin e barkut dhe të mullës. Sepse nuk është morali i Islamit te ngopja e cila e çon njeriu në dembelizmin e adhurimit të Zotit xhelle xhelaluhu. Pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam kur futej në shtëpinë e tij bënte një dua gjithmonë. E përmendë Zotin xhelle xhelaluhu dhe bën të dua. Jo vetëm kaq, pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam përpara se të shkonte në familjen e tij, nxirrte mizvakun, përdorte mizvakun, pastaj futej për në shtëpinë e tij. Dhe nuk ka ndodhur ndonjëherë që të vinë në shtëpi pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam natën. Dhe ka ndaluar që të shkosh në shtëpi natën pa lajmëruar më herët. Pa duhet që të lajmërosh, ta dinë njerëzit, sepse njerëzit nëse ti shkon pa lajmëruar tremben. Dhe jo vetëm kaq, po nuk janë përgatitur për të pritur ashtu siç duhet. Pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam në shtëpinë e tij. Pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam në shtëpinë e tij, nëna e besimtarve Aisha radhiyallahu ta'ala anha është pyetur, i ka thënë nëna e besimtarve, pejgamberi i Zotit në shtëpi, çfarë bën? Ky pejgamberi që është jashtë pejgamber, thon sahabët, nuk kemi pas mundësi ti mbushim ndonjëherë sytë ton duke e parë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Aq hije të rënd kishte profeti sallallahu alajhi wasallam ndër njerëz sallallahu alajhi wasallam. Ky burr që jashtë ishte në këtë shkallë gëzonte këtë lloj respekti tek njerëzit, saqë nuk e shihnin dot në sy, saqë të ngopeshin sytë e tyre me fytyrën e tij sallallahu alajhi wasallam. Në shtëpi si është, thot nëna e besimtarve, kanë besharën min al-bashari. Ishte njëri si gjithë njerëzit e tjerë. I kanë thënë po si? Ka thënë nëna e besimtarve, pastronte rrobën, qepte rrobën, qepte sandalen, milte delet, në transmetim tjetër i shërbente familjes sallallahu alaihi wasallam. I shërbente familjes së tij. Dhe kështu, e kalonte kohën derisa thirrë ezani. Dhe kur thirrë ezani dilte nga shtëpia sallallahu alaihi wasallam. Ndër të tjera është transmetuar se pejgamberi Zotit sallallahu alajhi wasallam synetet e namazeve i ka pas fal në shtëpinë e tij. Synetet e namazeve i ka pas fal në shtëpinë e tij dhe nuk i ka pas fal në xhami sallallahu alajhi wasallam. Normalisht bëhet fjalë për një shtëpi e cila ka qenë që dera e shtëpisë në xhamin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe nuk është rasti si në kohët e sotme që shtëpiat janë larg dhe ndoshta njerëzit nuk kanë mundësinë të falin synetet nëpër shtëpia, për këtë arsye i falin nëpër xhamia. Një ulje me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi Zotit sallallahu alajhi wasallam nuk dallohej po të uleshe me të në një mexhlis. Pra nuk është se kishte një vend veçantë, kishte një karrige të veçantë, absolutisht si njerëzit. Madje kur vinte dikush nga larg, ishte i detyruar të pyeste kush është Muhamedi në grumbullin e këtyre njerëzve sallallahu alajhi wasallam. Dhe mexhlisi i tij, ulja e tij kishte disa veçori. E para, modestia. E dyta, përmendja shumë e Zotit xhella xhelaluhu. E treta, bënte një dua në mexhliset e tij, Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. O Zot më fal, o Zot pranoje pendimin tim, se ti o Zot je pranim penduesit dhe ti je i gjithëmshirshëm. Jo vetëm kaq, po kur ulej me njerëzit, nuk fliste gjatë që njerëzit mërziteshin. Jepte këshilla të shkurtra.
Për këtë arsye në disa transmetime, pejgamberi sa se mashtul me njerëzit dhe ka dhënë disa këshilla shumë të thjeshta dhe me kaq ka mbaruar mezhlisi. Për shembull, në një rast janë ulur dhe pejgamberi i Zotit sallallahu alejhi wasallam ju thoshte shokëve të tij, nëse shihni dikë që ka ndonjë hall ose ndonjë nevojë, ndihmojeni derisa ta kryej hallin dhe nevojën e tij, se kjo është një formë adhurimi për Zotin xhelel xhelalu. Ose në një rast tjetër kur janë ulur, i ka këshilluar njerëzit duke thënë men mata wa huwa yad'u ma'allahi ahadan aw niddan dakhala an-nar. Kush vdes dhe i ka bërë idhujtari Zotit, dhe vdes duke ju lutur dikujt tjetër përveç Allahut, ky njeri do të shkojë në zjarr xhehenemit, Allahu na urit për xhehenemin. Kush vdes dhe i lutet dikujt tjetër përveç Allahut, a ka musliman sot që e bëjnë këtë punë? Fatkeqësisht ka shumë. S'lan tyrbe, varre, teqe, e male, kodër, pashku, duke ju lutë si Zot përveç Allahut. Dhe një rast tjetër kur është ulur me njerëzit, por si duke thënë, el muslimu men selim el muslimune min lisanihi wa yedi. Muslimani vërtet është ai që janë të qetë njerëzit nga gjuha e tij dhe janë të qetë njerëzit nga duart e tij. Ky pejgamber i Zotit, ky burr, si ishte me fëmijët e tij? Për Zotin e Madh, po të lexosh sjelljen e tij me fëmijët e tij habitesh. Kur vinte Fatimia radhiyallahu ta'ala anha, pejgamberi sa ose më thotë, mirë se erdhe bija ime. E puthën mball pejgamberi i Zotit sa ose. Djalin e tij Ibrahimin ka transmetime të sakta, e merrte, e puthte. I ninte erën sallallahu alaihi wasallam. Si sillej me niprit dhe me mbesat e tij. Ju e dini shumë mirë ngjarjen e nipçës tij të vogël, i cili një ditë në namazin e drekës i kishte hyrë në qafë dhe lozte kali mbi qafën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pejgamberi nuk ja prishte Terezin. Sa që njëri prej sahabëve kujtoi se mos ka vdek pejgamberin në sejdë dhe e ngriti kokën, tha kur e ngrita kokën, pash që i kishte hyrë nipçja në qafë dhe lozte kali. Ky ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur ishte në namaz dhe merrte mbesën e tij, umamen, e merrte në namaz, kur binte në ruku e lente, kur çohej nga rukuja e merrte prapë, kur binte në sejdë e lente, kur çohej prapë në kat tjetër, e merrte prapë në krah. Ky ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. I donte fëmijët dhe i përkëdhelte fëmijët në përgjithësi, e jo më të vetët apo të gjakut të tij. Sa që njëri prej beduinëve kur e pa në këtë gjendje tha pejgamberi Zotit, ne i na burra tha, ne si morim kështu fëmijët? Nështë ta kam 10, tha se kom po thas njonin për ty në, burni. Tha pejgamberi sa se, e qëfar të bëjë unë, tha se Zotit e ka heqim shirën nga zemra jote. Kjo është problemi jote, nuk është problemi. Sallallahu aleyhi vësallem. Si ka qenë pejgamberi Zotit dhe sjeldja e ti me bashortet e ti. Mendoje pa ky burr që do të këshillon të ymetin e ti që tjenë të mirë me bashortet e tyre. Dhe ka thënë për vetën e ti që unë jam më i miri në raportet me bashortet e mija. Si sile ky burr sa ose. Do t'jap vetëm dy momente se janë shumë, faktikisht nuk kam regjistru shumë këtu, po nuk është koha dhe momenti. Dy momente. Momenti i parë, thot nëna e besimtarve Aisha radiallahu ta'ala anha. Thot, nëse unë pisha me gotë, vite pejgamberi sa se me merte gotën dhe pinte aty ku unë i kisha vendos buzët. Nëse unë e mere një kockë për t'i marë e haja, dhe më thënë, për t'i marë pak mishë që kishë ngell nga e kockë për shembun, thot vinte pejgamberi sa se dhe bondet një të në punë aty ku e kisha bërë. Sallallahu alaihi wasallam. Jo vetëm kaq, po transmetohet se në një nga rastet ka qenë bashortja e tij duke hyrë ndeve dhe s'ka mund të hyjë ndeve. Deveja ka qenë e ulur, po s'ka mund. Ka shku pejgamberi sa se, ka vënë gjunin e tij dhe nëna e besimtarve ka vënë këmbën e saj mbi gjunin e pejgamberit sa se, pastaj ka kërcyer mbi deven. Ky ishte Muhamedi sa se me bashortet e tij. Sallallahu alaihi wasallam. Jo vetëm kaq, po trishe me Muhamedin sa se, do ta gjeshë një burr i cili ishte burr shakaxhi, nuk ka qenë i zym, nuk ka qenë i vrazhd, nuk ka qenë i ashpër. Sa që i thot njëri për sahabëve, thot o pejgamberi Zotit, po ti shumë bën shaka. Pejgamberi sa ose më tha, unë bëj shaka, po bëj shaka vetëm me të vërtetën. Pra nuk gënje, nëse bëj shaka me të vërtetën, sallallahu aleyhi wasallam. Një ngjarje interesante ka qenë një burr në treg, po që pejgamberi sa ose më e donte shumë pejgamberi sa ose më. Dhe i shkon pejgamberi sa se nga mrapa dhe janë mëllë sytë dhe shtërngon. A i bonte me lëviz pejgamberi sa se nuk e lente. Dhe filloj pejgamberi sa se në bërtiste, kam një sklav për të qit, kam një robë për të qit. Kër e njoja i zonën e pejgamberi sa se më, tha, po nuk bëj shtrejtë, nuk fito gjo me mu. Tha, pejgamberi sa se më, ti nuk bën shtrejtë në këtë botë, po të ka Allahu je shumë i shtrejtë. Të ka Allahu Gjellegjellalu hu je shumë i shtrejtë.
Si sillej pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam me shërbëtorin. Po mira, ka mundësi që ky pejgamber që ne folëm për të në fillim të ketë pas shërbëtor, po ka pas një shërbëtor. Një grua prej grave të Medinës e merr djaloshin e saj 10 vjeçar dhe e çon tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe thotë pejgamberi i Zotit, këtë fëmijë e kom lënë në shërbimin tënd. Thot Enesi radiallahu ta'ala, në shërbetori pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i kam shërbyer pejgamberi sallallahu alajhi wasallam 10 vjet. Dhe me dorën e ti ndonjëherë nuk më ka prekur. Dhe s'ka thënë ndonjëherë që unë kam bërë gabim në diçka, uf, ose pse. Nuk më thanë ndonjëherë për diçka që e kisha bërë pse e bëra, ose për diçka që se kisha bërë pse nuk e bëra, sallallahu alajhi wasallam. Si ishte sjellja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me fëmijët e tij? Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk do të futet në xhenet ai njeri që ka një komshi dhe komshiu nuk është i qetë prej tij. Vetë pejgamberi Zotit sasem nëse there diçka në shpinë e ti, e qonte dhe e shpërndante të fqinjët e ti, madje ka pas për fqinjëve të ti hebrejnë. Ky ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në shpinë e ti dhe me njerëzit e ti më të afër. Lusë Allahun Xhelel Xhelaluhu që tjetë për ne shembul, lusë Allahun Xhelel Xhelaluhu që në bashkojmë të në gjennetet e ti më të mija në gjennetin Firdaus. E kullu qauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده ورسوله الذي اصطفى وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فلندرم زوت جل جلاله ومرسي ذا بكيمة تيشوفش من محمد صلى الله عليه وسلم Normalisht përveç jetës së tij normale si njeri në shpinën e tij pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kishte edhe jetën e tij si adhurues sallallahu alajhi wasallam. Nëse pejgamberi i Zotit sallallahu alajhi wasallam çohej për të fal namaz natë, nuk e ndërpriste namazin e natës vetëm se në një kohë shumë të shkurtër që bëhej gati për namazin e sabahut sallallahu alajhi wasallam. Thot Abdullah ibn Mesudi, një ditë thot, një natë fletat në shpinën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe u lidha mas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam namaz. Filloi El-Bekaren, mendova se në 100 ajetet e para do ta ndërpres, deri sa e mbaroi, thash tani do të bjerë në ruku. Pastaj tha filloi Ali Imranin, thash tha 100 ajetet e para, deri sa e mbaroi. Pastaj tha filloi surën En-Nisa, deri sa e mbaroi. Pastaj ra në ruku, dhe rukuja e ti ka qenë e gjatë sa qëndrimi i ti në këmbë. Pastaj ra në sejdë, dhe qëndrimi i ti në sejdë ka qenë sa rukuja e ti. Dhe kështu ka vazhdu pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam. Sa që njëherë nëna e besimtarëve kur e pa në këtë situatë dhe në këtë gjendje, i tha pejgamberi i Zotit, po pse ka shumë? A nuk ti ka falë Zotit të gjitha gjunat? A nuk ta ka dhënë ty Allahu garancinë se je për xhenet live? Tha po. Tha atëherë pse ka lodhe dhe mund? Tha pse mos ti jemun falëndërues për Allahun Zotin tim? Pse mos ti jemun falëndërues për Allahun Zotin tim? Jo vetëm kaq, po kur lexonte Kur'an ndonjëherë bllokohej. Jo se blokohej se nuk dinte çfarë lexonte, po prekej me Kur'anin dhe ndjente Kur'anin. Saqë një natë transmeton bashortja e tij, thotë u lidh namaz. Dhe duke lexuar namaz derisa arriti tek thënia e Zotit Xhella Xhelaluhu, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. O Zot, nëse do t'i dënosh, ato janë rrobat e tu, e nëse fal ti je i gjithdituri, ti je i plot pushtetshëm. Ktu pejgamberi Zotit sa ndaloi se plotsonte do ta jetën më. U mundua ta plotësonte, të vazhdonte, nuk e plotësonte dot më derisa ra nuk u pastaj u çu prap. E nisi se vazhdoi dot. E përsëriti se vazhdoi dot. Pastaj ra nuk u dhe kështu ka kalu gjithë nata dhe kur erdhi sabahu, mjekra e tij dhe trupi i tij dhe dheu nën këmbët e tij ishin të lagura. Ky ishte Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në shtëpinë e tij. Ky ishte Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në atë që njerëzit nuk e lexonin, por që faktikisht na është transmetuar për të qenë shembull për ne besimtarët. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është ai që Zoti Xhelel Xhelalu e përzgjodhi dhe në përzgjedhjen e tij normalisht ishin shumë urtësi të Zotit Xhelel Xhelalu. Dhe ndër këto urtësi është se Zoti Xhelel Xhelalu e bëri jetën e tij të pastër dhe të përkryer sallallahu alaihi wasallam. Sepse nuk mund të ishte shembull dhe etalon vetëm nëse do të ishte i tillë. Për këtë arsye armiqtë e tij ose njerëzit që nuk janë në fenë e tij, kur lexojnë jetën e tij dhe kur studiojnë jetën e tij, dorëzohen. Thonë, nuk ka parë historia e njerëzimit burr si ky burr.
dhe nuk mund të jetë zgjidhje për problemet që sot po kalon shoqëria njerëzore vetëm si ky burr, vetëm se ky burr sallallahu alaihi wasallam. Kështu që ai meriton prej ne shumë. Mirë po ne faktikisht nuk jemi aty ku duhet në raportet me të. Një ditë pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam tha: "Kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba." Të gjithë pasuesit e mi kanë për të futur në xhenet, përveç sa atij që nuk do. Subhanallah. A ka në një që nuk do më ufut në gjenet? Një atje ke rruga që se njef zotën dhe pejgamberi mi thonë, a do të shkosh në gjenet? Thotë, po du të shkosh në gjenet. Të gjithë pasuesit e mi kanë për shku në gjenet, përveç sa atij që nuk do. Kalu a men një beja Rasulallah? Thamë, po kush nuk do pejgamberi zotit? Kale, men ata'ani dekhal el gjenne, wa men asani fekat eba. Kush më bindet mua, a i ka për të fut në gjenet. E kush nuk ndjek rrugën time dhe kundërshton udhëzimet e mia, ai do të thotë se nuk e don xhenetin. Allahu na bofre aty në njerëz që e duan xhenetin dhe që e pasojnë pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam mbetet dhe do të jetë shembull për çdo besimtar dhe për çdo besimtare. Jo vetëm shembull, po mall për çdo besimtar dhe për çdo besimtare. Nusë Allah unë gjellë gjellalë që në bashkojt të një gjukimit me Muhammedin s.a.s. Thot një poet, thot, ahzanu kalbi la të zul, hatta u beshëra bil kabul, wa elka kitabi e bjemin, wa të karra ajni bil rasul. Piklimi asë njërës ka për të mu larguar, deri sa të marë lajmin prej Zotit si jam i përgëzuar. E kur ta marë librin në dorën e djathë, e kur të shlirohet syu im me shikimin e fytyrës e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. O Allah, o Zot i gjithësisë, të lutem ty o Zot, me emrat e tu të bukur dhe me atributet e tua të larta, që na mundësosh në këtë botë të jemi në rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe të jemi në ditën e gjykimit me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. O Allah, na mundësosh që të jemi ne të gjithë pa përjashtim për aty në njerëzve që do të meritojnë shefaatin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ditën e gjykimit. O Allah, o Zot i gjithësisë, na mundësot ditë në gjykimit që të pim nga dora e bekuar e Muhammedi s.a.s. për i lumit kauther. Amin. E kulu ma të smaun. Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, inneke hamidun me gjid. Allahumme barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barekta ala Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, fil alemina inneke hamidun me gjid. Warda Allahumme anis sahabeti wa tabiin, وَتَّابِعِيهِمْ بِإِحْسَانٍ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ. O Allahu Zoti i gjithësisë, fali besimtarët dhe besimtarët, ata që janë gjallë prej tyre dhe ata që kanë ndruar jetë. O Allahu Zoti i gjithësisë, mos lër në këtë xhami sot njëri që ka gjunahe dhe mëkate pa e falë dhe pa e mëshiruar. O Allahu Zoti i gjithësisë, na mundso që dalim sot prej kësaj xhamie të falur dhe të mëshiruar. O Allahu Zoti i gjithësisë, mos lër në mesin ton njëri që ka hallë dhe brenga, pa ja zgjidhur ti hallët dhe brengat. O Allah, o Zotë i gjithësisë, mos lër në mesin tonë njëri i cili ka nëjë smundje pa e shëruar. O Allah, o Zotë i gjithësisë, të lutëm i ty për gjitha ta njërës që në kanë thënë të bëjmë dua për ta, të a realizosh dëshira dhe qëllimet, të i falësh dhe të i mshirosh. Eqim i salat, inna salate, tenhanil fahshai wal munker, wal edhikrullahi akbar, wallahu ja'lamu ma tasnaun.